jam këtu atëherë me trajnerin e skuadrës së Burrës. Coach, it was a game where you came without your three players, but it was a good opportunity for young players to play, and what we saw, it was a good first half of the game by them. Were you satisfied what they showed tonight? Of course, of course. When you saw it, that means that we did good job today. Unfortunately, we had this injury. At the end of the game, we will see what will happen with the young Gil. I hope he will be okay. In general, when I put this aside, I think we played good basketball, especially in first half that we won. After that, of course, that some experience missed from our players. We didn't find solutions on some aggressive defense from Bashkimi. And it finished more than plus 20 for them, but like you said, we saved some our leaders, yeah. Let's say like this, for Sunday game for the league, and we will see. We hope we can play a good game on Sunday, on very tough against a very tough opponent to try to win there. Thank you very much, coach. Thank good you. Luck Thank in this game. Atëherë ishim me kryetrajnerin e skuadrës Burrës, tashmë afër ne është edhe trajneri Darko Radulović. Coach, you didn't start well the first half of the game. Things didn't go maybe as you planned, but in the second part of the game you finished everything. How was the game by your perspective at all? You know, in general, the both of the teams knew that the game is over in the, yeah. After the first half. Yeah. Yes, there. But they came, the players that didn't get much time on the court, they get very motivated in the first half. We knew that that's not going to hold for a whole game, but, you know, it happens. We wanted to make more substitutions, yeah. Sometimes, but the result was not in a favor, so we didn't want to look bad, and things came to the place in the second half. Also tonight, I said this also to the coach of Bora, young players had the opportunity to play tonight, and also at Bora, but also you gave them a chance. Were you happy with what they showed tonight? We'll analyze. You will analyze. Still not saying anything about that. No. Okay, okay. Thank you very much, coach. Atëherë ishim me dy trajnerët, shkurt për mbyllje, pra trajneri Danilo Rakoçević tha që sonte ta i kanë pushuar dy lojtarët kryesor, pasi që Diej më rezultati ishte në plan të dy, Diej Bashkimi kishte fituar ndeshën në parë me rezultat të thellë, dhe tha që në përgjithësi jam i kënaqur me atë se çka kanë dhënë lojtarët e rinj, që ju kanë dhënë mundësinë sonte, një ndeshje mjaft e mirë në pjesën e parë, gjithsesi në pjesën e dytë eksperjenca doli në plan të parë tek Bashkimi dhe arritën të marrin një fitore, gjithashtu e potencioj edhe lëndimin e Ylka Stratit dhe shpresoj tha që të mos jetë një lëndim serioz. Në anën tjetër, trajneri i Bashkimit tha që në pjesën e parë ishin shumë të motivuar lojtarët, të cilët e patën minutazhën, dhe për këtë arsye edhe ai motiv tha që ata të shfaqin një lojë mjaft të mirë dhe të pasin të kenë edhe përsin. Megjithatë, tha e dinim që në pjesën e dytë kjo nuk do të vazhdonte dhe tha që e morën kontrollin e ndeshjes për të arritur fitore. Ndërsa në fund pyeta se nëse ka qenë i kënaqur me paraqitjen e lojtarëve të rinj, tha që do të analizojmë, tani nuk do të e them asnjë fjalë. Pra, të nderuar shikues, kaq nga kjo ndeshje, Bashkimi kualifikohet në gjysmëfinale, ndërsa unë juftoj të vazhdojmë të qëndrojmë në programin e pasur sportiv të Art Motion nga Unë Piana. Natën e mirë.